Parkingu në Tetov, përveç që u shtrenjtua, qytetarët nuk përfituan as edhe një orë pa pagesë, ashtu siç premtoi Kasami në një intervistë për televizionin 21. Ai para kamerës tha se çmimi është rritur, por premtoi se parkingu do të paguhet deri në ora 21, e jo siç ka qenë deri tani deri në ora 22. Sërish pra do të ketë rritje, por njëherësh të informoj qytetarët që me vendim të këshillit do të ulet pra ora e parkimit deri në për momentin pra është deri në orën 10 do t'ulet për një orë dhe qytetarët më thanë në mbrëmje do të kenë një orë më shumë që të mund parkojnë pa pagesë. E tani kur u vendosën tabelat e reja, vërehet se pagesa është deri në orën 23 me kohën verore. Kasami tani thotë se mund të ketë gabim, sipas i duhet të jetë deri në orën 21. Do duhet të përcjell edhe unë se unë e di ashtu si kam thënë se duhet të jetë deri në orën 9. Nëse o deri në orën 11 mund të jetë gabim teknik, duhet ta konfirmoj dhe ta shoh se për çka bëhet fjalë. E këshilltarët e BDI-s në komunë nuk e lanë pa kritikuar, duke thënë se Kasami nuk e mbajti edhe këtë premtim. E ndëgjova edhe pyetjen nga ju gazetarët se me orarin e kohës gjatjes nuk përmbahet edhe ai premtimi i ditë që tha se do të ulet kohë zgjatja, do të thonë ishte në 10, nduket u përmend se do bëhet 9 si premtim nga kryetari i komunës, por e shohim në disa tabela se ajo është 11 e mbrëmjes, do të thonë ora 23. Ndryshe Kasami në fushatën zgjedhore premtoi se do të ketë parkim pa pagesë derisa të gjen një zgjidhje për vend parkim, por ai këtë premtim e mbajti vetëm 2 javë dhe më pas e rriti edhe çmimin e parkimit zonal për 10 denarë në çdo zonë. Nga 20 denar u rrit në 30 denar në zonën B dhe nga 30 në 40 denar në zonën A.